Ilan pas mërit e tyre, Angel i bën ftesën publike Donaldit, tregon për marrëdhënien me Trixën. Angel shkira e ftuar në emision ku foli për ditët jashtë shtëpisë së Big Brother VIP Albania, marrëdhënien me DJ Dax, familjen e tij, banorët e shtëpisë më të famshme që tashmë janë jashtë. Mes të tjera është moderatoria u ndal dhe tek Donaldi dhe Trixa. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ajo tha se me Trixën ka komunikim dhe marrëdhënie shumë të mirë, kurse me aktorin tregoi se nuk ka komunikuar. Megjithatë, ajo e vlerësoi për iniciativat që ka marrë pas daljes, madje ftoi t'i bashkohej edhe asaj në projektin që ka ndërmarrë.